Jo, Për ke këtë shumë nice. Po, të bohem shumë e sinqert me ty, pa ta qef me kun me dikon tjetër në grup. Pse? Se unë e kom ndjeat hatër mbetjen tonë dhe që të kom nominu edhe sikur nuk e pa atë energjin me muqë që e kështë pas në shta me Dejan ose me Kristin që rrën ti ma shumë. Për që ato atë dyqysh më dokë sikur... Ajo nominimit, shiko, ajo nominimit është një tjedi shumë mirë, një pretekst që të them do një gjëkshu, për nuk ka... O jo, realisht ti mu nuk ma ke dhanë mu këtë ndjenjë. S'ma ke dhënë si ndjenjë si pretekst. Unë isha, unë s'pas jo, të shikoja. Jo, mu ke dukë që realisht ti e prik prej asaj. Edhe në moment që ullëm bashkë, thash oke, edhe i thash, sori, thash pëse më zgjohë dhe thash me Jorin të ditë faktin, thash që është prik prej nominimit tem. Thash edhe të ditë faktin, thash që Jori, bashkëbisedë, nëse është ma shlirë me Dea, nëse me Kristin, se rrinë me ta ma shumë se sa me mu. Kjo është një roja, ju mund të pëndë të... Po mirë, po une, si ide, e di që ti nuk lunë fërt këtu mrena, për që ato edhe bazohësht në emocionit që i ki kundrejt ati personit. Po. Nuk eshe si lojt, eshe edhe si shoqni, si dashni, si bisedë dhe e kom pashë me mu, nuk e ki që shekime me Dejan edhe me Kristin. Jo, me Kristin nuk e kam, e kam më shumë me ty si sa me Kristin. Këto Kristin unë bëjshë ka këto tre dite fondit, ku me Kristin as i flisja. Qa thua ti? Me Kristin asë nuk plis e fare, asë mirë më në gjithë më thoshte. Ta shi me shaka se kemi gjithë një gjuhë komunikimi që është bazuar në tas shakara dhe tere, shiko, këtu në shpimi 5 veta, kaloj me bëjmë një shaka këshu, ka... Një dhe unë e këmë pa që ashtu. E atë të nominimi për të them të shi të vërtetën që më ndojë unë. Mu të thash, okej, unë së të nominoja, për shumë, unë kam në mëndjen time, kam ato ema që do më pëlqinte që të vazhdoni. E në këta emra është emri edhe emri jotë, është edhe Dejas për shumë. Edhe ka ja ca lojtarë që janë larguar, të më pëlqente të vazhdoni. Gjithë se si, nuk e kam ashtu mërzitjen si me ndonë ti. Une e kap qikë shu, kur themu thikë në bashpine, nuk është realisht thikë në bashpine, kuptoj që është loj. Po të ashtë të themë këshu, e kuptojnë edhe ti të ashtë. Normal që e kuptoj. Qa të themë? Gëmë, gëmë, po. Kuptëm edhe ti për Joanës tem, që ti, gëm, kuptëm edhe ti për Joanës tem, që ti më ke bëmë me ndu që realisht nuk jetu e bëvish për nga cëmim ose debat, po jo, jem të ashtë të foli dhone, se ke hesht, s'ke fol, për shambull komente që i ke bëmë, zakonisht na për shpe, ke fillu nuk i ke bëmë mu, ose, që po di, e kon vrejt në detajet të voglja, që nuk i tu i bo dhe gjana që i ke bo. Nikosisht nëse po thun që e ke bo për loj... Jo, nuk e kam bërë për loj. Nikosisht nëse po thun që e ke bo për nga cëmim, ti nuk më ke nga cëmu, ti vish ke hesht, e ke pas si një stepje mrapa për nominim. Tash, saj për ketë nominimit, në moment që ke hyti këtu mrena, unë këmë thonë kjo qikë për një me e meriton me nejtë gjatë në shpe. Po diri në këtë pikë, unë e menoj që në këtë pikë, jënë dërëjtarë që jënë të ushty fuqeshëm për finale. Menoj që personat banorët që kanë hy, që është totalisht, është te për mirë, që nuk hinë krejt për loj, se dikush do të më knaqë edhe mësë me konë shumë i shqetsumë se që apë ndodhë të mrena. Një gjatë që dhe ti vete ke thonë, më ku marë, me kalu mirë, më knaqë. Ti gjatë krejtë rrugës të anë e jenë comfort zone. Menoj që jena në pik të loj që s'ka më comfort zone, krejtën ato pas super siklet. Në besa, në është tamë dokë në njëri që jam i ftoft, dokë në njëri që... Po nuk është jam në konfort zonë... Po, unë, mendimi jam, si loj që e sha, mendoj që Jori, dheri në këtë pik, ose do të me lujtë ma shumë, me dhanë ma shumë për vetës, ose mendoj që është radha unë me nominu. Dheri tash, kur nuk të kom nominu, pse? Se të kom pasi pjesë shumë të rancishme të shpisë, me nëjë që e meritojnë në vazhdimësi në loj, me kanë lojtarë që kanë dhonë ma shumë, jënë konë ma në siklet, edhe e dojnë ma shumë finalën fitorën. Nuk është kjo personale me ty, nuk e di a jetu më kuptu, po shpresoj që si jetu më keqë kuptu që ka po themë. Në kuptova. Kjo është arsyeja jam pse ka qenë emri jëtë aty. Kaqë. Okej. E kuptova, e kuptova. Mas një edhe arsyeja tjetër, është që nuk më pëlqej këtë që Luizit realisht më bëdo këtë që aj po ta kërkon atë arsyeja tim.
jo realisht te, nuk më do kesh që te i tu e lyp. Se si, hajtë pëtë ke gjatë kitë kos. A të regoj një tatë shka tatë? Jo, nuk më të regoj. Sikur, po në mare dhe me shakatën? Shtykja. Po ja, i më shtyën, jo, maj. Mirë, jore, unë nuk më më marë, nga më po. Sa eri kam thënë? Po, vishti, e kuptën situatën që kam unë me Lërenitën. Po, sa eri kam thënë e... Po, mirë, mirë, po ti e kupton situatën. Ngom, e kupton situatën që kam unë me Luizën. Ai mu më ofendon çdo dytën, tretën ditë. Kështë që unë nuk mund me bësh shaka me Luizën. Me këtë rast. Nuk e marrën si shaka nëse e shoh që ajo është të afru dhe ti e të artë une. Normal që gjithë shka marrë tendencioze. Se edhe ti më ka thënë mua, shoqe që të ka nominuar, shoqe unë e marrë... Kusht ka thënë shoqe që të ka nominuar? Ti më ka thënë për shumë, ajde ke shoqe që të ka nominuar, edhe ti e vën pozitën në një... Po, se të, jo, edhe të e rëmë përgjishën në të mënyrë.